Pra vendi i parë do të takon ekipit të Rumanisë. Dyshja e vajzave rumune dhe dyshja e djembëve turq janë fituesit e kampionatit ballkanik të voleybollit të Rërës në qytetin e Pogradecit. Ky kampionat i këtyre përmasave u rikthye në Pogradec pas më shumë se 20 vitesh, duke sjell 3 ditë sportive me adrenalin, gartë të fortë dhe mbi të gjitha, duke mbledhur sport dashës të shumt nga e gjithë Shqipëria. Ky është vetëm fillimi për pjesën e organizimit për Beach Volley. Gjithmonë Federata Shqiptare e Volejbollit është interesuar që të filloj shumë aktivitete, jo vetëm kombëtare, por edhe ndërkombëtare. Ne në muajin korrik mbyllëm 2 aktivitete ndërkombëtare për Ballkanjadën, për U17 dhe U19 për meshkuj. Dhe U2 pjesa e sipërt për aktivitete ndërkombëtare me aktivitetin e Beach Volley në qytetin e Pogradecit. Dy vajzat fituese nga Rumania treguan emocionet pas gares, ndërsa shpresojnë se ky nuk do tjetë turneu i fundit në Shqipëri. Jemi shumë të lumtura që fituam këtë trofe. Kemi punuar shumë për të marrë këto medalje dhe për të fituar këtë turne. Po, ishte e vështirë pasi kishte konkurencë, por ishim të sigurta se mund t'ja dilnim. Edhe unë jam e lumtur pasi është hera ime e tretë që shpallem kampione Ballkani dhe gjithë sakrifica. Puna jonë është shpërblyer. Këtu është bukur, njerëzit janë shumë të sjellshëm dhe organizimi ishte deri në detaje. Faleminderit për të gjithë. Ky është kampionati i parë që zhvillohet në Pogradec pas marrëveshjes së përbashkët që kanë nënshkruar Federata Shqiptare e Volejbollit dhe Bashkia e Qytetit për të vijuar me të tjera kampionate në të ardhmen, pasi të ketë përfunduar rikonstruksioni i pallatit të ri të lojrave me dorë.